në vijim të ati denoncimi shumë të rëndë që ne bëm pak ditë më parë, lidhur me aferën e jashtëzakonshme, skandaloze, një grabitje shekullit, me drejtë kemi quajtur kështu për 400 milion euro, ku denoncuam aferën e inceneratorit Tiranës, ku ligji u shkeli u dhunua në funksion të kësaj grabitje të madhe, ku kryetari i Bashkisë Tiranës rrëmbeu gjithë kompetencat e tij e gjithë institucioneve, Këshilli Bashkiak, qarku të gjithë dhe vuri në mënyrë të paligjshme firmën në këtë aferë, duke detyruar njëkohësisht qytetarët e Tiranës paguajnë edhe për plera që nuk i prodhojnë, e njëjta histori si me rrugën e Kombit, paguajnë edhe për makina që nuk kalojnë. Një qeveri e cila dhe ministrat e saj kundërshtojnë për shkak të efekteve financiare, megjithatë ajo ecën përpara se afera nuk pret dhe ku çdo efekt tjetër financiar nuk merret parasysh nëse 10 milionë euro ju ngarkuan buxhetit të shtetit e ku katër bashkitë të tjera të qarkut të Tiranës as nuk u beginisën fare, por vetëm një firmë të paligjshme të Erion Velis bën që afërat të përpara. Kjo çështje është në spak. Mira faqe janë një denoncim dokumentar i palëvizshëm, presim që spak të lëviz, të zgjohet, ne bëm të pamundur i t'ia lehtësonim punën atij Sampar.